Të dashur qytetar të Skënderajt, të dashur aktivist dhe antar televizijës Vetëvendosje, e nderuara kryetare ardhshme e komunës Skënderajt Anishohe Halimi, të nderuar kandidat të Vetëvendosjes për asamblen komunale në Skënderaj, të dashur pjesëmarrës të këtij tubimi. Mirë se vini në Vetëvendosje e mirë se ju gjej këtu në Skënderaj, në këtë vend të rezistencës shqiptare, në këtë vend të kryengritjeve shërimtare. Lëvizja Vetëvendosje po garon për herë të parë në zgjedhjet lokale. Fitoria jon e nis qeverisjen e mirë me Ajnishohen kryetare dhe e nis demokracin e parlamentarizmin në asamblen komunale të Skënderajt, për shkak se këta njerëz këtu që janë bashkë me neve e para jush, e kanë edhe dijen e menqurin për zhvillim, e kanë edhe guximin e patriotizmin për ballafaqim, e kanë edhe punën e ndershmërin për drejtësi. Në Kosovën e pas luftës i kemi pasur dy llojt privatizimeve. Privatizimin e fabrikave dhe tokës bujqësore një herë non, dhe privatizimin e komunave e të ndërmarrjeve publike nonën tjetër. Se cili më i keq se tjetri. Privatizimi i fabrikave ka shënuar shëndrimin e tyre në qendra tregtare apo në lojra fati, privatizimi tokës bujqësore e ka bërë atë shesh ndërtimi për pompat benzinës ose motele, privatizimi i komunave i ka shëndruar ato në vende punësimi për familjarët, ndërkaq privatizimi në ndërmarrjet publike i ka bërë ato qerdhët korrupsionit. Kjo merr fund një herë e përgjithmonë me Ajnishohe Halimin, kryetaret komunës Skënderaj. Të gjitha këto lloje të privatizimeve, një nga një, ne do t'i hetojmë e do t'i hulumtojmë, ne do t'i rishqyrtojmë e do t'i korrigjojmë, me çrast korrupsionin jo vetëm që do t'a ndalim, jo vetëm që do t'i përjashtojmë nga punat korruptuarit, por edhe pasurin e paleqme e padirës që ja kanë vjedhë poplit ta komunar të korruptuar, ne do t'ja kthejmë qytetarve si në buxhetin komunal, po ashtu edhe në atë shtetëror. Qeveria e Kosovës e ka krijuar përshtypjen që po e zhvillon e po e ndihmon drenisën shumë. Mirë po, komuna e Skënderajt është komuna me nivelin më të lartë papunësisë në Kosovë, plot 67%, dhe ndër komunat më të varfra në Kosovë. Nëse që shtu penimon qeveria e Kosovës Skënderajn, besoj që Skënderaj shumë ma mirja del pandihmën e qeverisë të Kosovës. Numri i familjeve pas tre